Këtu, siç e shikoni, jemi në qendrën operacionale të emergjencave civile të Bashkisë Fier. Siç ju thashë edhe sot në mëngjes herët, ne kishim marrë të gjitha masat duke sjellë këtu dhe duke qëndruar në gatishmëri të plotë me të gjitha mjetet e bashkisë, me skrepa, kamiona, zjarrfikse, punëtorë, të gjithë, çka tregon që ne e kishim vlerësuar situatën. Pa dyshim që të dhënat që vinin nga orët e para të mëngjesit flisnin për një rritje graduale të nivelit të ujërave të lumit Vjosë. Kulmi i tyre në fakt arriti rreth mesditës, rreth orës 2, ku, siç i thashë, sipas asaj shkallëzimit që kemi atje, kapi nivelin 7 dhe besoj ndofta për rreth një orë ne presim që këtu të vijë niveli maksimal, por duke parë kuotën aktuale që është këtu, besoj që nuk kemi rrezik dhe mund të them ndofta me siguri që rreziku ka kaluar dhe nuk do të kemi asnjë problem sonte për sa i përket daljes së lumit Vjosa nga shtrati. Ky padyshim është një lajm i mirë për të gjithë, pavarësisht se ne bëmë sensibilizimin e duhur, morëm të gjitha masat, ishim prezent, por në fund fundit, për sa kohë që Vjosa nuk na krijoi probleme, ky është një lajm i mirë. Në dijeninë tuaj, a ka patur banorë të cilët kanë evakuuar bagëtitë e tyre, apo qoftë edhe familjet e tyre? Ka pas, sepse ne kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me ta, sepse këto janë disa procese që nuk mund t'ia lësh minutës së fundit. Do të thënë, duan përgatitjet e veta, aq më tepër kur vjen puna për bagëti dhe për disa fermerë që kanë një numër të konsiderueshëm. Pra është një proces që nuk bëhet as për gjysore, as për një orë. Kërkon kohën e vet, ndaj besoj që kemi bërë gjënë e duhur dhe ndofta përmirësimi i situatës dhe kalimi pothuajse 100% i rrezikut do të bëjë që në orët në vijim, padyshim gjërat do të kthehen në vendin e vet. Por gjithsesi do të monitoroni situatën apo jo? Padyshim ne jemi këtu, do të vazhdojmë të monitorojmë. Sot që flasim ose në këtë moment tani, niveli pothuajse ka rënë rreth 1 metër në raport me, le të themi, me orët e mesditës, në Memaliaj gjithmonë. Këtu pritet piku tashti për ndonjë gjysore një orë dhe mbas asaj pastaj edhe këtu sigurisht niveli do të vazhdojë të bjeri dhe deri nesër në mëngjes besoj çdo gjë do të jetë normalitet.